çka kishte pas shef me punu, Abdul? Ku është vetën se vitin 2020? Dopsia jote ja cila mendon sipas vlerësimit tënd për vetveten. Ku është shef vetën, çka të motivon apo bazë studimeve që i ke kryer? Cilat kanë qenë problemet me cilat je përballu tash një vjet për mbasi nuk ke gjetur punë? Cilat janë përparësitë edhe të meta të tua? S'është në profesion të tyjen? S'është profesion tonë? Ma mirë një fund me dhimbje, se një dhimbje pa fund.